ju keni ngecur në një dhomë që është duke umbushur dal nga dal me uj. Ndime e shpejt do vi aty në 6 minutat e ardhshme. Uj do të arrit tavanin në 2 minuta. Në tokë ju keni një shkop druri, një pip dhe një kalam. Cila nga këto do ju fiton të ju pako? Kova sigurisht. Merreni atë dhe ktheheni përmbys dhe fusni kokën tuaj në të. Kështu, kjo do të krijonte pak ajër aty që do të lejonte ty të merrje frymë për pak kohë. Duke ecur në pyll, ju shikoni një ari kafë të egër që sa vjen dhe po afrohet drejt jush. Çfarë do të bëni ju? Të filloni të vraponi me sa fuqi të keni? Të shtriheni në tokë dhe të silleni sikur jeni pa ndjenja? Të rini në vend si statuj dhe të mos lëvizni. Shtrihuni në to dhe kështu ariu nuk do t'ju shikoj si kërcënim. Oliver është i ngecur në polin e ftohtë të veriut, kurse Davidi është i humbur në shkretëtir pas një robe. Kush do të humbas ndjenjat i pari? Davidi, pse? Sepse, Oliverit nga i ftohti trupi dridhet, por duke u kontraktuar gjaku, do të shkoj në organet kryesore për të mbajtur atë gjallë dhe ngrot, kurse Davidi do dehidratohet nga dielli i nxehtë dhe nuk do duroj dot më. Duke ecur në pyll, ju kafshon një gjarë për mu në këmbë. Si do t'i mbijetonit ju kësaj? Duke e hequr helmin me gojë, ta lani plagën me ujë dhe leckë, ta lidhni plagën me një copë të bluzës suaj. Lidhja e plagës do të ndalon të helmin të shkonte në pjesën tjetër të trupit tuaj. Ndërsa jeni duke ecur në rrugë, ju shikoni që një trungi madh peme ju ka bllokuar rrugën në të cilën ju jeni duke ecur. Ju dilni nga makina dhe përpiqeni ta lëvizni atë. Por ndërkohë, ju shikoni një tornado të madhe që vjen në drejtimin tuaj. Si do t'i mbijetoni ju kësaj? Të hipni prapë në makinën tuaj dhe të largoni në drejtimin e kundërt? Të ngjiteni në pemën më të lartë? Apo të gjeni ndonjë grop në tokë dhe të fshiheni derisa të kalojë tornado? Opsioni më i mirë është të gjeni ndonjë grop dhe të rini aty. Kështu nëse tornado kalon aty, nuk do të ketë mundësi t'ju marrë me vete. Duke ndenjur në shtëpi, ju shikoni që dhoma e ndenjes ka filluar të marri zjarr. Zjarri i madh ju ka bllokuar daljen, por ju dëgjoni që zjarfiksit janë duke ardhur, sepse një komshi juaj i lajmëroi ato sapo pa tymin. Si do të fitoni ju pa kohë derisa ndihma të vinte? Duke qëndruar poshtë në dysheme, duke u ngjitur një karrike që të shmangni zjarrin, apo të qëndroni një nga cepat e dhomës. Tymi ka tendencë të ngjitet lart, kështu që të rini i ulur poshtë në dysheme do ju ndihmonte sadopak të merrni të frymë. Ju jeni bllokuar në një kështjellë të braktisur. Ju mund të zgjidhni vetëm njërin prej këtyre dyerve për të mbijetuar. Dera e parë ju çon drejt në një dhomë të mbushur plot me shtiza. Dera e dytë është e mbushur plot me gjarpri dhe me rimanga helmuese. Dera e tretë ka kabuj korrenti të prerë. Cilën nga këto do zgjidhni ju? Derën e fundit. Pse? Sepse duke qenë një kështjellë braktisur për të parë nëse ka energji elektrike apo jo, shtypni një nga çelësat e dritave për të parë nëse do të ndizen apo jo, dhe pastaj të kaloni përmes derës së tretë.
një profesor i çmendur ju ka rëmbyer në ishullin e tij sekret. Ai do të testojë zjuarsin tuaj, prandaj ju tregon 3 dyer. Dera e parë të çon drejt 5 kriminalëve më të rrezikshëm në botë. Dera e dytë të çon një dhomë të mbushur me lezer të fuqishëm dhe pasqyra në dhomë. Kurse dera e tretë ju çon një laborator të mbushur me mbetje toksike. Cila është zgjedhja më pak e rrezikshme? Dera e parë, sigurisht. Pse? Sepse do të ishte më lehtë të hutoja ato për t'ju lënë të lirë. Ju keni humbur në një sistem tunelesh 9 shkëmbar, dhe përpara jush gjente 3 tunele, dhe ju duhet të notoni në njërën prej tyre për të dalë nga aty. E para është mbushur me lavë, e dyta ka ujë të ndënjur me baktere dhe parazit në të. E treta është mbushur plot me ujë dhe nisështë. Këtë do zgjidhit ju? Ujë i ndënjur është mundësia më e mirë për ju.